Parafjalët janë fjalë shërbyese, lidhëse. Ato janë pjesë të pandryshuara të ligjëratës dhe shprehin marrëdhënie ndërmjet fjalëve në fjali. Parafjalët vendosen para një emri, përemri, numërori dhe ndajfoljeje. Klasat e parafjalëve janë: Parafjalët ndajfoljore, afër, larg, brenda, jashtë, rrotull, rreth e rrotull, mes për mes. Parafjalët emërore. Për arsye, nga shkaku, për hir, në krahasim me, në lidhje me, në përputhje me. Me rasën emërore përdoren parafjalët nga, te, tek. Me rasën gjinore përdoren parafjalët me anë, në vend, për shkak, për arsye, në saj e të tjera. Me rasën kallëzore përdoren parafjalët në, me, pa, për, më, mbi, nën, nëpër. Me rasën rrjedhore përdoren parafjalët prej, ndaj.